Luftëtarët do të përballet në fundjavë ndaj Lushnjës në një ndeshje ku do të kërkojë padyshim të marrë një rezultat pozitiv. Edhe pse pikpyetjet me ecurinë e ekipit kanë qenë të mëdha, sërish presidenti luftëtarit, zoti Flamur Bime, ka shprehur besimin e plotë se edhe gjatë ndeshjes që do të luhet nesër, bluzinë do të triumfojnë. Ne filluam me luftëtarin dhe e përgojuam për të ndërtuar një skuadër superlige. Dhe realisht dy ndeshjet e para dhe e treta kanë qenë ndeshje zhgënjëse për luftëtarin, por unë jam i kënaqur edhe mbrëmë në një takim që kam pas me futbolistët, sepse shikoj të ekipi i futbolit të luftëtarit, natyrisht parametrat që ne kishim planifikuar dhe kërkuar, unë shikoj që ato pothuaj se janë duke arritur. Fitimi i dy ndeshjeve dhe barazimi jashtë Gjirokastrës në Pogradec, po edhe nesër unë jam i sigurt që do të kemi një rezultat pozitiv dhe të kënaqshëm, bëjnë që ne me të vërtet të pretendojmë normalisht që ne e kemi mundësin për të kapur me ndeshjet e mbetura, me llogaritë që bën dhe me cilësinë që ne shikojmë tash që manifestojnë lojtarët, e kemi mundësin për të kapur objektivat që ne kemi vendosur që në fillim. Ne do të mundohemi natyrisht që edhe me merkaton e quajtur që bëhet në janar, të kemi mundësi që natyrisht të plotësojmë në një defekt që është konstatuar gjithë tash. Ndërsa edhe gjatë bisedave të ndryshme gjatë javës, vetë djemët e luftëtarit janë shprehur optimist, si dhe kanë vlerësuar kundërshtarin, por se çfarë do të ndodhë, kjo mbetet për të parë nesër pikërisht në përballjen e radhës, ku ekipi i luftëtarit do të udhëtojë drejt Lushnjës.